kanë kaluar 7 vite, që kur Alban Skenderaj dhe Capital T bashkuan fortat për të sjellë një super bashkëpunim. Dy artistët publikuan asë kohë këngën e quajtur Një Ëndër, e cila rezultoi një sukses i vërtet, duke numruar miliona klikime. Ky projekt që flet për shpresën, ëndrat dhe jetën, është edhe sot e kësaj dite një këngë shumë e dashur për publikun dhe shërbeu si një augur i mirë për miqësinë e tyre. Subscribe kanalin Shqip Fyqe të sillet reja të fundit nga show Bizi Vendor. Artistët kanë vërtetuar se janë shumë shok dhe marrin pjesë edhe në koncertet të përbashkëta. Kujtojmë këtu edhe pjesëmarrjen e Albanit. Kështu, pas kaq vitesh të gjithë po i presnin një tjetër bashkëpunim mes tyre, dhe lajmi i madh është konfirmuar nga vet Capital T, teksa ishte i ftuar në Shiko kush luan, a i tha se bashkëpunimi i radhës është me Alban Skenderaj, dhe ne mezi po presim.